I've got an itch I can't scratch. I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody. Kombëtarja shqiptare e basketbollit pak nga pak po kristalizon ekipin që do të jetë gati për takimet në fund të kushtit, ndeshjet eliminatore të vlefshme për EuroBasket 2017. Në pallatin e sportit vijon intensiteti i stërvitjes, ku dhe sot në program ishte përgatitja atletike dhe në fund pjesa taktike. Pasdite punohet më tepër në sensin tekniko-taktik. Grupi ende është me 18 lojtarë, ku së fundmi janë bashkuar edhe Gjonaj me Janin dhe javën e ardhshme do të largohen tre lojtarët e fundit të këtij seleksionimi për të mbetur 15 lojtarë. Problemet që has Çiprioti Kostandinidis janë natyrisht ardhi në kombëtare lojtarëve pas një pushimi të gjatë, probleme teknike që i ka vënë në dukje çdo trajneri huaj që ka shkelur në Shqipëri dhe natyrisht mungesën e eksperiencës së një pjesë të mirë të grupit, meqense kanë dhe moshë të re, por dhe vinë në kombëtare për herë të parë. Për mikrofonin e Telesport, sot analizoi seancën stërvitore Genti Lasku, lojtar i Tiranës. Trenerë ka filozofinë vetë, pak a shumë që gjitha skemat mbështeten në një rregull. Lëvizje, ditë për ditë i ripërsërisim që gjitha, ndërkohë që para dite bëjmë kondicion fizik ose forcë. Stërvitja ka qenë shumë mirë, djemët janë shumë t'impenjum, normalisht, presim që të marim prapë edhe nga ana teknike, po edhe nga ana fizike. Si duket ekipi edhe me prurjet e reja që ju edhe nuk i njihni fort mirë, vinë nga jashtë për herë të parë në kombëtare? Besoj që Bërthama është ajo e vjetra, e cila ka karakterizuar gjithmonë në ekipin kombëtar. Ka disa mungesa, siç është Bushati apo disa tjerë apo Kuqo apo që për shkaqe të tyre personale më së justifikuar nuk janë pjesë e ekipit. Djemtë e ri janë goxha të mirë. Kjo i takon trajnerit, pastaj të bëj seleksionimin e dur. Çka do të mendoj ai që do t'i duhet ti ekipi kombëtar për të bërë një hap më shumë se të tjerët? Objektivat në 6 ndeshje që janë gjithsej? Besoj që është mëse i qartë nga vetë konferencat për shtypë dhe deklaratat e Federatës Basketbolit, gjithashtu dhe trenerit Kostandinites mbi pretendimet apo gollat e këti ekipi kombëtar. Pretendimi im, dhe mendoj që gjithë shokëve të mitë ekipit, është të bëjmë një paraqitje sa më dinjitoze. Kemi një grup shumë të vështirë. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah,